Kur është bisedu për botërorin, normalisht se gjithmonë në zhvillon për parësi ekipeve të cilët kanë futbolistë të mdhej, si që është Messi të Argentina, si që është Ronaldo të Portugalia, duke mos i haruar edhe të tjerët, sepse futboli është loj kolektive, dhe prishmëria ka qenë që edhe Portugalia të jetë një nga finalistët, si që pritej që edhe Brazili edhe Spanja të jetë. Por ky botëror është me mjaft surpriza. Surpriza e parë, do të thosha, është Maroku, i cili ka tregu një lojë të shkëlqyer. Me sa e di, është ekipi i parë që vjen nga Afrika dhe që arrin në gjysmën finale në një botëror dhe tregoi një kvalitet të shumë të mirë të futbolistëve. Sot luajti pjesën e parë ka luajtur një lojë, sipas meje, tani unë nuk jam ekspert e futbollit, por sipas meje ka luajtur një lojë të shkëlqyer, ku pasi që shënoi normalisht se në pjesën e dytë u koncentrua më tepër në mbrojtje, futbolistët kanë qenë të vendosur në mënyrë të shkëlqyer për mbrojtjen, sigurisht se është studiuar loja e Portugalisë e kundërshtarit shumë mirë, kështu që është një surprizë e mirë. Surpriza e parë ishte ajo që Arabia Saudite fitoi Argentinën, kjo ishte, po surpriza tjetër është kjo që një ekip që vjen nga një kontinent tjetër, nga Afrika, për herë të parë të arrinë në gjysmën finale.